What's up, what's up, what's up? What up, Pristin? Nishtë në 3.5 FM këto, Urban FM, Radio Slang Banging. Unë jam njeri që ju bën zhurum, kom ju bo zhurum deri sot mëj. Orë hip hop, shkoj me emnin aka Sport Billy. Represent hip hop dangerous beat. E qa pëdu ma shumë dy me kalëzu është që kjo, kjo show është direct prej p*** prej New York u dejnë Prishtin. Po foli straight up i Boogie Down Bronx derin Prishtin. Live and direct me grupën The Bloody Albus. Me kalëzu që shqiptar të të qëpa rapi edhe qa është rapi, qa pëndodh me rap and hip hop. Mas pari pëdu mjë kalëzu kushen antarte The Bloody Albus dhe prezentohen vetë. Yeah what's up Kosovë, what's up Prishtin? My name is Rebel, a.k.a. Unikatil, and I'm just rapping for the Albanians up here in New York, baby. Shoutouts. Yo, yeah, Tony, you're Christina's New York stash, rapping Albanians all over the fucking world, man. What up, Presione, Agimi, Pristin, Bronx. Tash pëzini, janë tri antarë për grupit të Bloody Albus direct prej Bronxit në Pristin, në Urban FM. E si dhe mos tash ko halon njerës tjerë që kanë nërë dhe këta ma mërmenja që mu imi hau prezentu emnat atyune, kush janë e tek janë. Alright. Oh yeah, we got ZF coming, we got Frankie Sins, we got Trez coming, we got, actually Milati's not coming, but he's also a member, yeah, he's from Harlem. We got the Alboholics, some of them are coming, not all of them, some of them are busy. Actually, I want to wish a happy birthday to B52 in Cardiff Union. And Special K. Birthday. Yeah, good happy party. Birthday. Right. And the rest of these cats, Phase 1 are from Brooklyn. And the rest. I can't forget my young bro, Benny Blanco. Yeah, ZF should step in right now. My man ZF right there. Oh, bro, that's again another Nyan Tor Theater, the Bloody Albus. Stash dhe stash së gungë këtë stash një pëtona. E ko emnin, you can just say it bro. Keep it tight. Say it. ZF. Aight, straighten up. The Bloody Albus, pikotit 17. Tu e kom i view në matë modhe që existën për shokej New York në shokë jem. O jem studio me grupën Bloody Albus edhe me antarë të tyne. Po, apëdëni alo me bo zhurëm, apëdëni me kalëzu. Po, zhurëm të natës, di më nërë bëvlona, e dini ju, që në alit kalë, trajën kesë, pëdina mos, pëdi që am ju kalëzu ma shumë Bloody Albus, ngoni tash. Kalëzëni kush o Bloody Albus për ndryshe, qa është dhe Bloody Albus? Bloody Albus është një grupë e madhe, ma madhe që i kipone e herë një jetë tone, that's it, period. Keqen asë shqiptarët vërtet, asë Mangupa, asë Belagji. A si t'im nane për vlogs. Mangupa për vlogs. Yeah, jo asë faker si për dalin atë kishë onë t'im nane, kishë onë mangupe, kështu on the real, nër pussy. Yeah, boo. Fellin me diamant, real. Yeah, fellin me diamant, talking about f***ries and shit. Dude, that's nishin and nish t'arit ski, man. What the fuck are you talking about? Okay, keep it tight. That's yeah, just direct the drums. Don't worry, you gotta do your thing, man. She is the thing. Po, masi që pja njësë më e kuptu të kush është Bloody Albus, këna mja njësë me dosene që ma mërmendja Unikatili, a.k.a. Rebel, mund mja u spjegu ma mirë. Yeah, se e një parë që këne me një është, mos vjeni nati, këtu janë këtë reperar për Bloody Albus që repovasin vetëm Shqip. Sko mujtë me qita ta që dinë që repovasin në anglisht dhe kuptohet zdinë me folë Shqip, but they would sound fucked up. Pra, okay, just listen to the thing. Alright. Mos t'ju vjeni noti. Po, direkt kjo pej Bronx e dejnë Prishtin, a.k.a. Sport Belly, Jeton, Presion, Rebel, a.k.a. Unikatil, edhe definitive është Jamie, my boy from Connecticut. Alright, keep...
Mos si vjeni noti. Skoqa mi ordi noti, është direkt kjo live pe Boogie Down Bronx. Keeping it real, hip hop, rap, danger, hot, caliente, yeah. Diavolo, Nari, straight enough. Enguçanin pro, që i kam bukit grupa Blarjalbës, kjo ke verzioni Shqip. Keni mi po gjatë ti emisionit, pro që i kam me zgod një 2 orë garan. Keni me një pjot sanet Blarjalbës. Po, masi që i komandor të Blarjalbës, këtu pjanisi, një ka një mi vetë, kush jenë ata, qka bujnë ata. A jenë ata njerë që ju ishën në televizor, a jenë ata njerë që they keeping it real. A jenë ata njerë që dojnë halo shqiptarin, a jenë ata njerë që në Bronxit, a ku janë, what's the deal. Mas pari e kom këtu ofër me Viktorin, për ndryshe vjen pej Prishtinës. Në English version shkon me emnin Rebel, kurse në Albanian version shkon me AK Unikatil. Alright? Vic, what's up, my nigga? What's up, Kazi? Okay, now. Kalzej kushje, kalzej qyshe more emnin. Pse ke more emnin Rebel, pse ke more emnin Unikatil? Okay, Emrin unë i katele ku marrë gjysën pi gjysës teme. Që të nërëm ka thonë katele, probleme, share, whatever. Emrin unë e ku marrë për shkak se ku një vetën si më konë unë i katë. I vetëmi rapper në atë kohë, në atë të katëftën që ka shajt. Dhe fjallë ashtu explicit and real. E këta qërë të kejtë më në ishin, you know, commercialized stuff. So, atëre, that's what made me take that name. Emrin Rebel e ku marrë që atër kërë janë si luftën Kosovë, se e nisha vetën si rebel, pasi që keqë shqiptarë, që nojë në rebela, trend. Okej, okay, do me thënë, të ja pas kënisim rapit 94 dhe me bore. Yeah, këmë bo Kong 94. Okay. Yeah, the first song, të në partë që këmë bo ekstinga si bootleg, që këmë bo 93, pa ato së konsiderohen si Kong. Okay. And, tani 95, ka dek një shok i emi, ka pas emi në trend faci, driti pas shpirti, e ka dhe shkel treni, so ja kum qit një kong atina, ka pas jam i shpirtin paq. Atë kong e kanë shumë disa herë në Radio Selavi, jo kom pak e njofë, dhe jo shumë vetëm. No. Atëre që ka egzistu që ajo Radio Selavia, no që në jem kun. Je, yeah, Radio Selavia e shkive. Pa, no, është në atëre se di jem kun pak këtë. Do me thënë, ti je pe Prishtinës, apo forës ta që je pe Prishtinës? Qafës, yeah, e që sranë dora atë. Okej, okay, e yeah. Qësoj e këtu, qësoj e në Amerikë? Këtu jëmë konë e rë kërëmë konë 7 vjeqarë, 2 vjetë, dhe masë ne jëmë arë të prapë, të bjenë total 7 vjetë. 7 vjetë? 7-8. 7-8 vjetë je këtu. Edhe që ta është ekipin e duhet hip-hop. Yep, definitely. Prej atërëzit dhe i stash, kemë duhet vëzërë. Prej atërëzit dhe i stash, pit kërë këmë një atë albumin Original Gangster by Ice-T, që të rea këmë një shmëni. Ku je inspiru, lo? Who's your favorite artist që e ke atë? A vëtëm? I don't know, me t'kazu drejt që të rea Ice-T që kërë ka pas dalë, nuk është tash nuk konsiderohet si reperi mirëve të natë ko, o konë mirë bol, you know what I'm saying? Mas ne 92 dhe 93 kër dull Dr. Dre me The Chronic edhe Snoop Dogg, ata pak e ndru në stilin si West Coast. That's where I, you know, like really started feeling hip-hop. Okay. Dhe me thënë qatë e revizionin. Edhe gjithmonë, yeah, gjithmonë këm pas qef me bo, po... Ko, you know what I'm saying? E tash në kone fundit të që a i t'ingu me. Këtë në kone fundit të... What's up with New York right here, right now? Me t'kallzu drejt. Ta është t'ingu atë fundit kërkon së nga hitës. Visë yeah. Vetën edhe shokët e mi, averat e mi, fuck the rest, I don't give a shit. So, po, kjo Viktori vë, AK Rebel, ose AK Unikatil, i spjegoj i pak qysh edhe qa bënë edhe qa t'ingu së tash njërë, ma si qenë t'ju bu senet e veta, në stop vision senet e veta, së tash mëna meni një sen, është ta mënës me nalë shumë, mënës me prezentu. Yeah, yeah, kjo sen që kene meni tash është... called You Don't Get Me, it's Rebel AK Unikatil featuring ZF, my cousin. Okay, just check it out. Pra jeni t'ju ngu senin që ja o përmeni, edhe mos haroni, kjo është direkt pej Bronxit në Prishtin. Prishtin, you look so pretty, don't forget, we got a keys to the city. 103. Oh, yeah, Prishtin, I love you, man, I miss you. I love you too, Prishtina, Prishtina, e që nukom. That's what it is, okay? Nishin e tre, peak pass, flow. That's how we go. Yeah.
like a dead devil. Cooking enemies in a metal made kettle. Cause I'm young, Albanian, and hot headed. Yo, they try to understand me, but they just don't get it. Is it cause of my nine or my sick mind? Maybe cause I shoot for a dime if it's mine. Maybe cause I'm hungry and I forced them to pay me. Trust me, if you knew how I felt, you wouldn't blame me. I'm trying to stay calm, I don't wanna shoot. I'm hoping that my next deal won't put me in a jumpsuit. All the competition and cops who suspicious got the same wishes, they want me with the fishes. Over 20 years of living, all I've seen is blood spilling. Still, I'm not a villain, yo, I never did a killing. Or maybe I did it, but I just won't admit it. Finger out metaphors when I spit it, if you get it. I think I'm from another planet. Take a look at shit I've been, and you won't understand it. Look into my eyes, so you see dead stare. Or so you see me, hey, dead bodies everywhere. I think I'm from another planet. Take a look at shit I've been, and you won't understand it. Look into my eyes, so you see dead stare. Or so you see me, hey, dead bodies everywhere. Bloody Diablo, young Diablo. Pockets full, let it flow. Hating motherfuckers on the dick, let it go. When we roll by, better put your head down. Double cross me, bitch, say goodbye. Queens to BX, we reppin' API. They call me the wild child, y'all better watch out. In the club while they're not, get your face stomped out. 145.58, heavy on the way, chrome plated 45. Bloody hours, keep it live. You know what we do to motherfuckers when we ride. Snatch you up, cut you up, what's the matter? Buttercup skin. I'm a motherfucker, sick individual. Bloody ritual, cannibal type shit. Hannibal like this, a devil, 100% no bull. On a bloody war path, I can fuck a psychopath. And you won't understand it. Look into my eyes, so you see dead stare. Or so you see me, hey, dead bodies everywhere. I think I'm from another planet. Take a look at shit I do. And you won't understand it. Look into my eyes, so you see dead stare. Or so you see me, hey, dead bodies everywhere. Keeping it tight, Sport Bill in action, Urban FM, Radio Slang Bangers, Nishna Trap Peak Pass, Kiosk Rap Zone, baby, Rap Zone. Me The Bloody Albos, direct për shkojmë pej Bronxit. Masi që keni një prosanin me Viktorin, a.k.a. Rebel, a.k.a. Unikatil, e kom njerin tjetër një antar të The Bloody Albos, është Agimi, po njejt dhaj, po vjen pej Prishtinës. Vjen me AKA Presion në New York City. What's up, Prishtinë? Më nësh me thonë, agem na i fjallë, qyshe muore ti Presioni, edhe kur ke orë njërë, pejkoj ti e mas mori, se i thasht në kalzove pej Prishtinën, cëllit vend. Jo, që ti Prishtinë e prej Mollës Magjerve, në mes Velanise, Mollës Magjerve. Keepin' it tight, Molla Magjerve. Of course, baby. Molla Magjerve. Kate, big shout out to Molla Magjerve. Yeah. Këto e keni Agimin, Presionin, si vjen direkt në New York, Boogie Down Bronx. Emni, saj përket temnit, është ideje motrës tem. Ajo ma dhe një ideje se unë e gjithë në posë qef, më ka një qasë e pa tipi me dhonë presion, një më ka në të shysh, like, që ashtu jo, mas të jam ala ideje. Iron, mal, njeri është i mal, zhruk jam. Ta dush me dhonë ta presion, ta mas të shko me emnin presionit, ta ju jep tjere presion. Pa mor pasu shfaloj presioni, psikisht, fizikisht, me muzik, presion. Do me thonë, presioni, Agimi kom jep presion, edhe keni me po dhe keni mingu se anët tjerët. Te Agim, qësoj në rap muzikën? Muzik goj... A ke bo atje në Prishtinë? Po, i kom pos një 3-4 sene në Prishtinë, po ndodhe fatkecisht edhe kal doti, kër ja kal dhe një speshejve studio. Ja mas të imu më hupë në sene të keqa i kom pos, qka i kom sakrifiku vetën për 4-5 vjetë, keq kër i posht. Po, do me jeri pas ke bo? Po, mas në jera këtu të prea të flupë për filim, ok, në bële. U të prea të flupë për filimit e mas në që shtu. Në përgjësijën 3-4 sen, apet e një kanë shu në Radio Selavi. Që atëherë të më dhënë që Radio Selavi e që u gënë përpora, urebë, ato a u gënë shkije Moskot, ta shë Urban FM, një 3.5, më zaran e gejt atje, ajt? For life. Alright. Do me thonë, ti atje pas ke po, që soj e këtë njërë? Që 4 vjetë, para 3 ditë, në maj 28, një këmë po 4 vjetë. Po. Apo do këtë mirë? Gërbet, ha? New York City. Ku jetëm, Bronx? Po, ma mirë se Prishtina s'ko. Po, më Bronx, Pelham Park, keepin' it real, ajë. Ajë? Pelham Park. Pelham Park, po veni, ku mas shumë t'i ka shqiptarë.
këtu. Shok, më starojna, këtu ka shumë shqiptara. Kosova e vogël, Shqipnia e vogël, si dush me thonë. E, ke shqiptari janë në nivën këtu. Keeping it tight, bro. Big shout out to Bronx, Queens, Brooklyn, Staten Island, Manhattan, all Harlem, boroughs, Connecticut, ku ka shqiptar, ma. All over, all over. Si. Thomasi që me Agimin pak u njëftum, edhe me Viktorin njëftum, ma merë menja që stashko me Janis Nisen e Agimit. Po, që tash është një sen që e kina bo, që e kumbo like para dy vjetë që ashtu është fjallë për se cilin vend vetë është, mas nej mas luftës që ka ndodhe ajo, që janë isë në uzurpimet me nëzon shpia, se në janë i knedhe, unë edhe ma t'i det, tash mi thonë njëzve që se cilin me nejtë shpit vetë, se na shqiptarët i kina det se cilin me mojtë shpinë e vetë, dhe jemi janë zonë shpinë të tërkojnë, a bëdhe. Qa ju koni të e em, besoj që tonë dhe ta kuptojnë, është pak më metafora e sene, po së shtirë me kuptu. Je, me që da të mërshë me të kuptojnë. Se cilin vend vetë. Se cilin vend vetë tjere cene, ja? Po, 103.5. Aj, Urban FM. Dhe me vullnet veprojnë, e kruaj ndryshem më në fund, njetën ton do zdrit. Pra ta dim se kush në nej mundësoj këtë dit. Unë e dish se gjithë kush për gabime në jetë. Sa s'kush s'është perfekt që gabimet më sketë. Për përserit e ti njëti, gabim disa herë. Ty o njeri do tëtë, ta një shpresa t'u shterë. Se ti e shef so gabuam, qëndrimet që indruam. E sëtë me që jatë non, as kush fjollën se mon. Ta një munomi këtë jetë, me zërta shtymë për pjetë. E me shpresë vazhdojmë, ne këtë bota jetojmë. Shqiptarje ka det, me ne shqit vet, ty mos e merë me siklet, pasuria vjen vet. Jo timri aty ku venin e kin. Shqiptarje ka det, me ne shqit vet, ty mos e merë me siklet, pasuria vjen vet. Unë ambeti mundi, tash po vet ka tuni, i pari e i funi, dhe sot desin uni. Për para so ke vra, morën si nuk ka, shpërblimet na jënda, e mëndarje s'ka. Tash s'ka lezet, se jetuat me siklet. Prishtina o qytet, e farën të smun qet. Se ka shumë beton, gruni kështu se dën. Pra mjellet i kubon, se ka tuni e kërkon. Unë pak kesh kuptime, rëthova formulime. Këto janë sugjerime, reali pa dalime. E s'duat flas ma, rezultati u pa. Këtu për mesim s'ka, se dikush i për kra. Ju munoni sët, në shpit huj mu ba zët. Por pse munoni dët, kur ju e keni kët. Se vërtet asilët, prej cilmi dhirët. Ma se me lish mirët, krej që kanë dhirët. Jo timri aty ku venin e kin. Shqiptarje ka det, me ne shpit vet. Ti mos e merë me siklet, pasuria vjen vet. Ti mos e merë me siklet, pasuria vjen vet. Jo timri aty ku venin e kin. Shqiptarje ka det, me ne shpit vet. Ti mos e merë me siklet, pasuria vjen vet. Se si bur me mbet, i përmenun këtë jet. Do shti mu vrejt, me na i ve për drejt. Por ti ke bo ma ri, e ledi kom pa shpi. Shumë zemra ke nëzi, vesh pse ke mundësi. E aj që met pa banjes, jeto t'i kum për dhes. Aj mbet pa shpres, se at e prejn bes. E aj e din se njëher, prap mropa do t'a mer. Do t'kthejet për her, e të den nga kyter. Qka është sët t'u bo, kështu kur s'kem po. As menjes m'kish ro, për që vlo vred vlo. Shambull për karik, t'masakron me thik. Që e nonën t'fik, e t'apin qokun e ik. Pra Kosove gjor, t'y krimi sot kondor. Tritet për shdo orë, si kancerin zor. Se a ka shërim, let jet kësh presim. E ti vazhdo të trim, ljupe atë ndryshim. Jo timri aty ku venin e kin. Shqiptarje ka det, me ne shpit vet. Ti mos e merë me siklet, pasuria vjen vet. Jo timri aty ku venin e kin. Shqiptarje ka det.
ti mos e merë me siklet, pasuria vjen vet. We back. A një të një qëtë më prabavi trenin shok jam. Kotëshi, pesëshi, gjoshi, teja, dyshi. Ta fen me trena gjithë ditën këtu. Kjo është underground, po pej treni di një të një. Edhe ma zgju këteja në radio tash. Me The Bloody Albus. E kom njerin këtu, ma boj pej bloka. Pej këshara të ma boj Ardioni atje, Ordi, keepin it tight. Kjo është direkt për ty shkone dhe atje në Prishtinë. Pej Bronxit, Bogidan Brox dhe në Prishtinë. E ki averin tënë të të maholës. Jetoni, shara të bloku por Prishtina. Kej Prishtë në lidhe, që shtu e nam lidhe me dis New York në Bronx. Së po di vëllas, kom arru me në gjenja 25, 30, 50 shqiptar, së po di. Jetoni, bro, vjen pej Prishtinës. Shkone me emnin AK Jet Ton. Jop. Bloody Albus representing all day. Edhe më nësh Mikal Dzupi, ka që soj e këtë mërë. Kom orë këtu 2001-ën. S'kom shumë në këtë nja, 2 vjetë e gjysh që është të tre pëmbun. Me hip hop të njëtë vë vlasë, këm kënu. Qëta është e këna njësë me kënu, ma s'ni po është adhera të me këtu. Pëse këm di që jënë këtu. Qëta është e këm njësë me bo muzikë. Këna mi orë që është të me albume, me sene, me vene, me këna shuplaka gojës të tëmëve, që është të. Kjo është i orë, do me thëmë kjo fresh këtu, vishë ka hinë në kru, me repera dhe Bronxit, edhe Kate New Yorkut, edhe stash. Shkon edhe kjo me senet e veta, a kënë bo atje muzikë në ajer për poro? E kena bo një sen 98, nuk kënë Kate në anglisht, ka pas having shit happens when you fuck with Albanians. Nuk kënë dedicated to all them fucking Serbians. Yeah. Po se kënë shu kërka se it was a lot of shit talking about Serbians, kena poli shumë shu. Kena ungur ashtu dhe se kanë shumë kërka. Me qka, ke pos grupën tonë, ha? Yeah, First Block, Logu Pare, D&K. Atje qa pa muzike kënë gu atje, men? Hip-hop, jem rrit me hip-hop, e. Jem rrit me hip-hop. Tu janë ispi dress, tu janë ispi fake, qa po di, qa e t'ingu, qa kanë atasha për shet different me West Coast, East Coast në shet? Gjeth e kena morë vesh, atje, në ta që kanë di, qka o hip-hop i kete kanë di, qa o different, ama... Këtu e ma mirë i merë vesh senet, ata për të si din senet, a lopën në që përshat arsye okay. Kënë ardhë, mi ju mësu, mi ju kalzu, qka o mirë, qka o keq. E merë një vesh, keni ku, tri e një qëtu mësoni, kada ka doja, po merë vesh, qëtu. I për një tajtë, po jetoni o këtu direkt, pej Bronxit, në Urban FM, Prishtin, 23.5. Edhe këni mingu senet tjera, që kom, është futuring, që kjo sen që kom e ardhë që tash me njerë mas të intervjuje, është Futurin, Unikatil, Rebel. Rebeli, jetoni, e koha një sajnë. Mos shoj ma shpine. O po, pas në esaj me full, të folin njerës me mftyr. Pro, mos shoj ma shpine, të i rëceni që jeni i mëngu stash. Ajt, nisht në 3.5 FM. Keepin' it tight.
Zhurma pëtë veni është sport billi këtë. Sen ma senet, interviu mas interviu, jeni ty po okej, okay, ty ngu njerës për menej që e po formojnë të blari albos. Kurse tash, për kejt ata që e morin vesh anglishtë dhe ma mirë, se e kom një njeri këtë që është i lindën në New York, ku e amin Zep. Atje? Okej. Okay. Came when I was young. You came when I was young? Yeah, I was a little baby. Okay, bro. We go in English version, alright? Yeah, yeah. Straight what's enough? Yeah. What's the deal? It's Nervin FM, the Bloody Albos. ZF up in here, mad blaze. Just chilling with my homies, doing our thing, you know? Coming straight from NYC. Yeah. How long you been here, man? You said you were born over there, but you... Yeah, I came here when I was like about 5 years old. Been here for about 13 years now. Yeah. Where do you live? I live in Queens. Representing Queens, QB. I'm just here in NYC with my mind and body, but with my heart and soul, I'm in Kosovo. Represent. What's up, what's up? The Bloody Albos. Bloody Albos taking over. Alright. Kjo është bro ZF, direkt pej Bronxit. Kjo është live të shku në Urban FM, 103.5. When did you start rapping, bro? Started rapping about 6 years ago, bro. I've been listening to hip-hop since I was a little baby. Who's your favorite artist and stuff? My favorite artist? When you started, like, do you have any old school favorites and the new schools, right? You know? I'd have to say Cormega. Cormega. He's from Queens, right? Yeah, he's an artist from Queens. Used to be underground. He just came out now, so I don't know if you guys heard of him, but he's mad hot. All right, Dumbathon. That's how you get like inspired. Plus, my cuz Rebel inspired me a lot. All right, keeping it tight. Rebel represents. That's the hot shit right there. Big shot, the Bloody Albos. So now you starting in the Bloody Albos crew, right? Yeah. And you go by name ZF. ZF. You know the deal. All right. So we're gonna keep it real. Është Nishtë e Tret, Big Pass, Urban FM, me Zia, boy from Queens, represent the Bloody Albos. And you're gonna listen to the shit right now, what's going on after this, what it is. What's going on, the music, what's the song? Some sick shit, man, you don't get me. That's what it's called, cause all y'all just don't get me. All right. You won't be able to understand, cause it's just sick. Keep yep. it real. Pra po shkojna me sanin. Edhe ZF-it e mazik thema për një interview me tjerë The Bloody Albos, direct live from Boogie Down Bronx to Prishtinë. Keep it up, one love to all my Kosovars. Aj Yo, what up? S to the E, L to the O, motherfucker. You know what I'm saying, yo, this that real shit, kid. Yo, I'm still here bargain. Life got me shrubbing, my friends got me hugging at 9:00 time. 4:15, niggas at the front door. Not to say what, but to greet you with a war. On with the 4-4, see him hit the floor. So-called friends, easy con to an end. Witch this shit like a fucking new trend. Again, now I'm forced with this shit. I'm lost in the buck, get my whip, find me quick. Shit's like a virus, my friends made me sick. All a bunch of liars made me drink and think. Niggas saying, yo, I'll die for you, kid. But then when the beef come, niggas start to run. Either that, or they hand the other side a gun. Next day come on the news list, some was found drugged up. Isn't that fucked up? Just another junkie trying to get high. You ain't realize where you get your drugs right. Looks as if your luck ran dry. Two-faced niche now laying in the ditch. Please God know these, thinking you're a deed. Should've never fucked with a feeling like me. Yeah, motherfucker, fuck you. Okay, we back. The Bloody Albos, Boogie Down Bronx, New York City. Representing Bloody Albos. Aight. Yeah. Nishtë e 3, Peak Pass FM, Urban FM, Radio Slang Dangin. Yeah. Direkt të jena pra të shku live pe Bronx. Records,
Ti e kalzu, qa, do me thonë më starojnë edhe Conquer Records është qëtash yeah, that's my record label, fucking doing our own thing. Si që kanë krejt, Rockefeller, Bad Boy Family, e këta dhe këta kanë që Conquer Records, po the Bad Boy. One and only. Alright. Tasha është pytja jam kryesore, mos bojnë azhurum edhe dëni që une, si AK Sport Billy e këm qonë të ta magjike me plët senet mira. Senet matë mira në qëto që një të ingu, qëtash që keni ingu një ka një. Po, pak ujna në interview, mas e që i mora krejt në pytje, tash jena krejt The Bloody Albos, edhe po du me vetë një pytje që këta mujnë mi u përgjigj vetë, me këshyrë pra prej kondit këtyne, qësh këta e menojnë qa është repi, qa është dalimin mes Amerikës edhe në mes Kosovës, qësh e këshyrë një dalimin, apo këptan? Yeah. Qësh, what's the differences about like hip-hop over there, and what's the differences in to be in New York? How you guys represent the music, alright? Kjo kultur, man, është kultur e re, që hip-hopi është të marrë një sentë madhe. What I think, puna o qështo, këto në Amerikë njerëzit folin like, me gjutë vetën, like, me slang, rrugës, e atje pak më ndryshë, you know, ma piqesin si me gramatike, me senet, ash, no offense to anybody, you know, like, e di që e bojnë qa kanë qef, vetëm unë për veti mu së më përqenjë që të senë, you know what I'm saying? Unë e kom qef me folë, qështu qështu po folit qëta është folit dhe në kong, you know, just trying to keep it real, just, that's the way it's supposed to be, as far as I know, so that's what I'm trying to say. Qashtu, qashtu, po puna që unë po folin e më në temë, unë impresioni, unë i kuptoj, apetin, nek nuk dojnë me prish gjuna, nek nej, po ata nuk e kanë gjithë vetën qitë tip të muzikës, nëse ata dojnë me knu asi, nëse dojnë me mollë gjuën bashkë me gramatikë që është atë dhe me kënu muzikë seriose, të tërsen. Se kjo muzikë e donë slengin, e donë gjuën e rrugës, a vedem? Qa është meni me emë, qa me në jone? Rapper është ajo e njerëzve që janë preja shtumë për shkolle, që se din gjuën mirë, bro. Exactly. It's all slang. See, for me, man, the difference between rap over there and over here is I don't understand what the fuck you niggas saying. So, I don't know, yo. Just stick to New York rap and that's yo, that. Nisan du të në morë vesh keq. Rapin nuk mundush me bonus nuk i jeton. Hip hop nuk ka veç unë po dal televizor, po shit nash me kerr. Pio kallzoi shqiptarve rena, kom kerë, kom fellë, kom diamanta, kur keq ti diçi me kombi 4 gjithë ditë rrugëve në cilla, më vesh. Kështu që ja keni me jetu i popin, jam se vëni hesh. A më vesh, është 24/7, yeah, nuk ka ashtu në podal. Je, yeah, dush më koni vërtet. Kallzo kush je, edhe nëse mangov kallzo çaj shi edhe mos na rrem, o më vesh. Exactly. Just keep it real, eh. Domethën, po kuptoni edhe vetë ç'po shohin ta difference pe atje hit. Këtu, po tash po dimi ju vet për çito sanë që jeni ty bo. Aha. Çto beats që jeni ai keni marr pe ai kujna? I be, është kush o producers, kush është ty organizu krejt qëto sana, vëtën. Se dhe atje ka producentat mirë, ka grupe që ta që jenë ty dojë, do që i po foli, e dini ju atje big shoutout të kejt reperave që jeni ty ngu këtë emision, për ata që ju keeping it real, që e bëni underground hip hop. Yeah, shoutout Stoli, Avenis atje dhe keep it real, që bojnë asë i muziket të mirë, që është original hip hop. Straight up, true hip hop. Yeah. Through you. Për këtë pun e loj me fol Rebel, a.k.a. Unikatil, se kjo i bërë beat. Kjo është, fat këtë faktikisht, është doktor i beatve, so kjo full për atë sen. Word up, the next Ray, even better. No doubt. So, sikur të thano e këta, I make the beats, create, edhe i bëj produce songs, like, I just make sure everything sounds good. Yeah, I know y'all feel it, right? Hell yeah, you better feel it. But yeah, boys, worldwide. Do me thonë ju si meni, s'meni sample prej producentave tjera. Oh, hell no, no samples. Everything I do is original. Yeah. Kej qaj bëjën original, kur nuk vjedhi kur gjën. Që ose diçka që bëjën it sounds like something else I ever heard before, I'm gonna change that shit. I don't want that, I'm not a faker. You know, I prefer creativity. No doubt. Në shtalë jenë kombinimi mirë me tekstet, se tekstet jenë qaj jetojnë, edhe muzika është do me thonë e maru me from scratch prej zero, se do me thonë aty e sajnë të vërteta. Qata bashkë, masi që edhe presioni e lidhi tekstet, të du me ditë kush i shkru në tekstet. A e keni ju përshamu në ajpar, në ajkën që jo shkru, a ju qatë që prejta? Gjithë kush për veti shkru në tekstet. Qashtu that's the way it's supposed to be. Qashtu duhet mu konë. Gjithë kush i shkru në jetën e vetë. Anything what's going on in life, that's what you got. Everyday shit, everyday ain't shit. Ain't nobody gonna write about me or him or, you know what I'm saying? It just don't work like that. Yo, right. Gotta be real. You gotta write about your own shit.
Yeah, like, kur shkrundesh më shkru për jetën tone. E kur kush tjetër mu së më nuk më ka zuqë që jetë o jetën. E ma shkruaj tekstet të mija. Se it has to be about your That's life. That's why we keep it true hip hop. Yeah, hip-hop, write your own baby. Shit, be real. Exactly, man. Feel me? Alright, edhe këtë telefoni me një herë jena connected. Mësë harani që Boogie Down Bronx është connected për me ketë një orë. Me ketë shqiptarë që jenë tjera vene. Karan, ka shqiptarë për Brooklyn, për Queens, për Harlem, you said, right? Yo, we all over the place, we all over the place. Jersey, Staten Island, Shaolin, what's up? Yeah. Edhe definitivisht nështë të jarojnë edhe ketë shqiptarë që jenë Amerikë, Chicago, Detroit, Cleveland. Prishnalit, prishnalit, e big shout out të ketë prishnalit dhe pini ato makijato se shumë nga ka morë molle, kur të vina ketë kina mi pibe, ej. Jo, për vlad, i qëm ka morë molle më ongën, ka morë molle më ongën i hamburger. Këtu, që bua pa hamburger këtu dhe i sok, men, adi farshit ketë, që ato du mi provu atje. Yo, sport Billy, next time when you come, dude, dush ma pru një hamburger, ashtu. Ja, no, në më prist ketë ko me ongën. Mirë pes, në Skanderbeg. Exactly. Do me thonë peshini që edhe grubit dhe ko efektin e vetë. Ti ka marrë molli për senet. Ku që jena rritë. Se këtu të ndrysh jena rritë njerës. Këtë jena rritë në video game në fucking McDonald's and stuff. Këtu shok jam o keepin it real. Oshtë Pelham Parkway. In the Bronx. Mos arroni kjo Pelham Parkway. Bronx. Home of a brave heart. Right here in the heart of the ghetto. Aj, mos harroni neve. Mos t'ju kallëzoj që Bronx është këtu ku është ku jena Pelham Parkway. Këta më ju kallëzoj pak për qysh është jeta këtu. Qa bëni tanë ditën, që që kaloni ditën? Jo, qëmë sabah, i punon a një mas një, i thithën një mas një. Je, gjithë ditën, lo, apetin, që është ti mojna, që të qysh mujna? Glory Albus, apo nini këtë sene? Tu ko shumë natyrë, ko shumë gjelbrem, Boris o dush, do Andres me dhe. Në lajë, exactly. Fucking bitches, jo. E dhe shesu në i sen, jo. Ta shver akord, cu loki për delë, për bun senet ma mira, për mërvesh, ispirimi nivel, të nat kejt, kejt. Dit gjatë të kanë të tush, dikini atje pluhin, sa ka na duhet gjatë. Pluhin këtë shnarujnë, këtu në rështë natural, natural, do Andreshi. Kezit barra flot në borë, presjoni sërë. Do me dhëmë pingoni edhe vetë që shmën mjetu këta jetën. Nuk e marim po, adin, we make money out of it. Okej, fra, jeni të ngu, direct, live jo pej Bronxit, derin Prishtin, Nurban FM, Radio Slang Bangers. Me juve është AK Sport Billy me qonë në vetë magjike dhe me njerëz dhe vetë Magic Stick, baby. We got that fam, 103.5, representing Bloody Albus. I'm chilling with my man Sport Billy, yeah, I know the deal. Aj, kurse tash kena mja njës me të senim. Kena mingu një 2-3 senet The Bloody Albus. Me këshyr qenë t'y bo, qenë t'y maru me senet matria që ka me dole albumi së shpeti. Po këto vetëm më një mingu në Urban FM, direct. Kujo së kjo, kena mi orda, lo me sene treja me albume, me invazion, bre vlo, invazion. O mërvesh, Napoleon ju ka orda, është një pop, ketë kena me morë këtë sen dorë, s'ko ka shkën, e jonë. Okay. So play that shit, baby.
little homie. Please visit quick as I can if shorty coming home with me. I'm simply trying to trick the least that I can, but I hope she gon' swallow. I'm sick, I think with my dick and speak with my hands. I don't feel shit, I can't quit with this nonsense. Just ask my conscience, on dynamite. I take them straight to their apartment, strip them of garments. I'm harmless, just let me get a nut. Cause I got enough screws loose, I can put them to use. Take the abuse and I'll add you, boy, when you need it. I guarantee it, the way I beat it to make you think I cheated, you heated. But I ain't ever promised you shit. I hit it and split it and now forget it, move on with it. I'm gone with it, shut up and go. Your problems ain't acknowledged. Go back to college, you got good brains but lack the knowledge. So you know I gotta tag it, gotta back tag it. Belly ring addict, coke addict, stay on top like the attic. Backyard tatted, baby fatty. Have a nigga tripping like he hit a sheet of acid. If looks could kill, I'll be buried in a casket. Something drastic, and I need a bad habit. A halfwit, case sorta like a basket. Never beat around the bush, pointed out and stab it. I'm half lit, peep the way I work my magic. Game so tight that they calling me a tramp. Yeah, I'm rapid, looting in the pants like a rabbit. I can't stand it, stick them up, mommy handed. The joke's banded, have you walking home slanted. I got this shit covered like a king size blanket. Hey, shit, you can tell me about a hoe. I did a hoe. Big or small, short or tall. Yeah, double mine. If they didn't walk, I dragged them. I'm out to tag them. Hey, shit, you can tell me about a hoe. I did a hoe. Big or small, short or tall. Yeah, double mine. If they didn't walk, I dragged them. I'm out to tag them. I think I'm losing my touch. These bitches starting to get to me. I think I might loosen the clutch. Step on the gas, brewing the Dutch. Let go of the past. I need a new bunch. Got bored of the ass. Just roll me the grass. I need to think for a minute. Back to the days when I bagged them. The game was invented. I broke their contracts. And trust me, dog, love wasn't in it. They're trying to mess with my head. They falling in it. When I said it, I meant it. I don't need no wife. I'm 21 years old. Trying to lead my life. But you're stressing me. Always on that chitter chatter. Quit with the wine. I'm about to slap you with my dinner platter. Stick to your matter. Stay the fuck about mine. Drop you like a fly, I don't care if you a dime. Sex was good, why you had to fuck it up? Frontin' like you pregnant, why you trying to get me stuck? Ain't shit, you can tell me about a hoe. I did a hoe, big or small, short or tall. Yeah, double line, if they didn't walk, I dragged them. I'm out to tag them. Ain't shit, you could tell me about a hoe. I did them all, big or small, short or tall. Deaf, dumb or blind, if they didn't walk, I dragged them. I'm out to tag them. The motherfucking remix. Rebel Unikatel. Ajeni Gop. And my young shiptar Diabolics. Remix. Kicking up dust, making motherfuckers bleed. Yo, I don't battle the freestyle, battle the weapon. New York Albanians, that's who I'm reppin'. Steppin' to the world of this immigrant. Hey, gangsta, say, oh shit. Cause see, I chew M&M's, melt vanilla ISIS. Fuck with me, son, I put this world on a crisis. You like this, cause I want fight or wimp. I'll just eat him like a shrimp if he's acting like a pimp. Cause there's none that I hate more than a fake cat. Acting like a killer while he ain't shoot jack. I say what I say, son, that's how I feel. And through the stormy weather, yo, I try to keep it real. I never kill no men, but I stab like 10. And I swear to my moms, I'ma do it again. And then I forgot, I shot a man once. Lucky bastard lived, cause I had a cheap gun. Imagine all the same as the read,
ish full of gores Nuk e kërë nuk më njën unë i kater Alkoholik Pina marihuana edhe jena alkoholik Kërë vim Da që janë në brojt Tre ish full of gores Nuk e kërë nuk më njën unë i kater Alkoholik Pina marihuana edhe jena alkoholik Kjo zemre jo t'ja rjet, pjit fjallori ti mer nota në klasën mi i laboratorit Unë jëm njumër një, ti as mas dyshit zvjen Kom që ti i bën, unë jallë qoj gjyshit e me mdi gju Pak për tej, kneki mujt më kall me shqiqu Kër të vrejt i njëjt i mujt në bol më hall Ti e pishk përik, po në akturim hap Ti e ushtari rrugës atëherë, unë jëm komandant Ftyr zemër, themër si, unë jëm indër t'u figurit Unë ti mrena në kryk, i mar idejat pi trunit me mu Por mu shtu se aloki zemër pushe Sa tjetu me shani e se ku fom prin të tërn Ure se që shkari ke dek Asla toksis mu me dita Qyrin trupin për shenja Asni plak shtu karita Qyrin kryt për pluma Asni bir shtu kan gjit për vetë se goja E hopër pikajta për gjit E gjitë nalës në kry kur vi Da që janë në groj Trej shpulla gojës Për këkën nuk ma nin Unë i kater Alkoholik Pina marihuana edhe jena alkoholik Në kry kur vi Da që janë në groj Trej shpulla gojës Për këkën nuk ma nin Këtë hem ka marrë me uzi, e jo altia Si qatë me bondor, ti marrë parë që më ki bashkë Gjidin takit dhe pojmë fëri shkoj dhe në po të bombardoj I lidhru negativ, komand nga natyra Haveri e ma dhe fjallë, sepse të shkom ftyra Mënyra për zhidin e problemeve nuk eksiston Mos rini me visoni, sepse rrugve që ja ju qënë Djali bollës në momin tonë, ajo ka qef Ti me kry shkollën e mesme, me shkum në fakultet Me marri nuk qëtë mirë, që ja bom pun të shpi skate Nuk se putor vlep, lidhin kur ti qohet vet Me këto dala vere, e mos bo hajgore Unë nuk shaj për okoga, por që shaj e shqyqore Ti e morri vëve për mu, ti si cigare Tipi po munur me mësun, susin a betore E qipetore, se në kry kur vim Da që nanë ngoj, tre ish pulla gojës Për këkën nuk ma nin, unë i katil Alkoholiks Pina marihuana edhe jena alkoholik E qipetore, se në kry kur vim Da që nanë ngoj, tre ish pulla gojës Për këkën nuk ma nin, unë i katil Alkoholiks Pina marihuana edhe jena alkoholik Yeah It's all the cocksuckers who try to diss me in the rap Me Vanani can say my name You know we keep it bloody Come say that shit to my face and I'll show you what time it is Cause see you got used to fucking with herbs And I ain't into that freestyle battle bullshit Come see me Kishir mirë mas pari, mas i që u ktheva ta zhapet në skenë Mi u prezentu kejnë që ato kongë që i parës i keni ngu Qa ka ndre povod? E para ka qenë Courage, Rebel Unë e këmbo ato featuring my man Milari edhe Phase 1 E dyta ka qenë Shit, I gotta look Oh yeah, ka qenë Milari, Shogja Miloti from Harlem The name of the song was I'm out to tag him Kona tret was me featuring the Alkoholiks called Ule Kryt Ajo ke okone përzime gjysh shqip gjysh anglisht, okej? E tash direkt për juve pejt brunqit Senet ma treja, jeni ty ngu Që alo s'ka ndonë në album përveç në Urban FM mëni me ngu Kom ju prezentu edhe freestyle në këtyne Këta The Bloody Albos, the way they freestyling, baby Hell yeah, Bloody Albos, chillin' with my man Spoh Billy Agar Here jeton ZF Presioni Rebel The Beast The Bloody Albos Keep it real Representing Okay Prongone Nishne 3 Peak Pass FM Hip Hop True Hip Hop Baby True What's up? Okay. Hey, hey, kush je ti, kush jeni ju, kush janë ata Ngëm një mu se unë e freestyle të notën e gënë Hey, Bloody Albos në këdhëm zdi mu nëllë bre njeri Apo ngën tik në në bre njeri Hey, të tonë vidum i tashmë ju kalzu se ju nuk jeni gangstera As mangu pa jeni pozera Keve një ka një unë tash jurdzoj Zdi mu nëllë freestyle të notën e gënë Po, hey, Bloody Albos ka shkojmë me rotullojmë Hala ka me qojmë Gota dorë moni o, oh, qoni expo Se na i namat mirët o, oh, edhe s'muni me Neve hish mu krasu bre jo, hej Sho ngo një knina tash, hej Se, ndaka Hej, një mom Jeton, baby, jeton Direct I'll be back, yo, I'll be back ZF, yo, check it, yeah
KOSVA, that's where we from. We were raised by the gun, taught to shooting anyone. Riding guns in hand, by the shooter serve man. You can't understand how they fucked up our land. Growing up town, trying to put the people down. Since the day we came around, we were hell bound. When we unite, we seem to find a light. Are we wrong or we right? I don't give a fuck. We finally wanna fight. Keeping it tight. Pressione. Na 1999 ishte viti që undom. Undom ne përkësish tashu erdhen nesërish. A mon e kush me thonë se për mas mu kalon. Nua ju erdhen be facit për forcuar me djeni. Ku janë atash me kjera që tojnë vetit të repera. Tonje na matera, kur na ju vim të dera. Viktorit si gjithmonë një katil i kem thonë. Mu e kalura me kujton, agimi me presion. Yo, what up, it's Rebel, a.k.a. Unikat Dill. This freestyle's exclusively for my man Sport Billy in Urban FM 103.5. Yeah, check this shit out. Yo, I mentally confuse you, verbally abuse you, physically defuse you, scatter your shit and lose you. You bitches can't fuck with the R. I leave you with a scar, I'm that Bronx, I was sicker by far. I rap TBA, the bloody eyeball. You fags better know what the fuck they stand for, or we cut you up in pieces. They told you who the beast is. Rebel got his eye on you, call out for Jesus. Ain't no tomorrow when you fuck with Bronx Borough. No, I ain't from Queens, but I sure keep it thorough. I thought I told you fags in that other line. Fuck your gang sign, I'm a wet any kind. BX is finest. Leave bitches spineless. Your household will have one life minus. Whether you the Don or a so-called thug. Piss Rebel off, I'ma squash you like a bug. If you don't have a gun, here bitch, I give you one. No matter what you done, yo, I'll make you my son. Look at my fam tree, we all Bella G. You wanna know who run this? That'll be me. R to the E, B-E-L. It ain't hard to tell, I make your body smell. You hear the church bell, your mom eyes swell. Whenever I rebel, you know I came from hell. Yeah. Bloody eyeballs, that motherfucker Rebel, yeah. Yo, what's up, it's Rebel, Urban FM 103.5. Qtash për shtash, Sport Billy nuk është shtu, he had to do something. Po, tash ti kom me le antar tjerë të Bloody eyeballs që visa erdhen. Jën The Alboholics, është B-52, NAG, and Special K. Dr. Jet nuk është tu at the moment, but hopefully, you know, we'll get to hear from him soon. The first question I got from you guys është, kur ja keni nisë me bo muzik and stuff? Hey, yo, this is B-52, yo. Ja keni nisë me rëpëvot që një 5-6 vjetë, dhe ta është jena taku me Rebel, a.k.a. Unikatil. Dhe së shpejti jena duke boni CD, që së shpejti do t'a keni në Prishtin, pra. No doubt. What about you, NAG? What do you have to say about The Alboholics, like the fine The Alboholics? Kur you need, like, you really started making hot tracks and stuff? Alboholics is a crew, you know? There's four of us in it. Me, Dr. Jet, B-52, and Special K. You know, we started making hot tracks now. We started like 4 or 5 years ago, and we're still doing it, you know. Now with Conqueror Records, and we're doing some hot shit right now, you know. TBA, baby. Yeah, all the way, TBA. What about your names, like B-52, what does that stand for, like, për shka ke marrë? B-52, më ka romel me qitë që jam në temë për rap, kur I kom një bombardimet e NATO-s në Prishtinë. What about NAG, what does that stand for? NAG is short for naughty apple guy, you know what I'm saying? I go and use rough, you know? He's all naughty with the ladies and shit. Yeah. What about you, Special K? Alcoholic is, that's that liquor in your body. No diggity. No doubt. I see, so you guys are down to like Meboni. You guys are down Mebo like the freestyle and stuff. Okay, we got the A's, though. I ain't got you, my boy, like any freestyle school and stuff. Hell yeah. Yeah. All right, no, let's doubt. Do this. Okay. Yeah. Urban FM 103.5. Doing this thing for my man, Sport Billy, since he's not here at the moment. And as I said before, I got my young shqiptars, The Alboholics, up in this bitch. And they're about to do a freestyle, so check this shit out.
Si kur volte deti, tri mo voti. Stil unikat e ty, po t'vjeni nati. A jeni gati, a jeni pregatit. Bë 52 në mikrofon mu paracit. A është vakti, a ko marrë shumë vonë. Se kom një që repin, mas dore e keni lonë. Numër ne, e kam pozicionin. Pej ditë së parë, kur e kapa mikrofonin. E kam ranin unë, me ma një bota zonin. Por disa, pa pak, apo ma hypin tensionin. Ja, check. Ti e pedh moshkull, fjallin burë nuk e den. Dhe tu që represent, por Prishtin ashtë vendi im. Le mikrofonin edhe shkaru i lop. Vetëm i fort të qëndrën në këtë loj, ti e i dop. Rima të tua, fuqi nuk kanë. Mshile bëth në qëta të t'i kari nuk kam hanë. Na e nasu i kod që dhe ketë katila. Falli shka për neve, vishta mu shin trupin bira. Fucking right, Urban FM 103.5. Now we go back to playing some songs, alright, check this shit out. Qes punim dërtuam pun në Amerik U lidhëm e Portorik Këtë pun e bon praktik Blëri allos ko antik As kur të smut në nol Befasi ju kemi dol Tonin i me cikoni Vesh mi vlu e ka një shol Tash me pilje ju nga troni Qyrë si ku nga të boni Ju vetën e mashtroni Vesh kotas ju mundoni Prap shikoj si si një bin Pak pa fillu një grin Talentin e merë këtfin Ju me zërë kërka sërgjin Këto fjali për me jëndoj Se me rima cakatoj Talisht të shkatoj me presion se hiret bëj Sa herë unë jam për men Edhe burat kanë një fen Jo psa ta jenë trem Po kanë respekt për em i den E ty me fund kam jet Një pun shtetjet me gjit Me muzik e kesh të tret Mërë bët një shkatin e kret jet If you down with the red and the black Don't worry about a thing We got your back I don't care where you from What you done Red TV, I'ma watch your back some Motherfucking right, I'ma reach the top What can I stop? Yeah, sure, rap a lot Fuck with the soul, you pay, that's all International, we take control If you down with the red and the black Don't worry about a thing We got your back I don't care where you from What you done Red TV, I'ma watch your back some Motherfucking right, I'ma reach the top What can I stop? Yeah, sure, rap a lot Fuck with the soul, you pay, that's all International, we take control Do me zendi mi, me dy flen do ma mes Këmë në kja, këmë na trilogi Me gongë si a blogja e vozë në la pola vi Në vë pola tonë së negoj të pola izoni Shtiga që lagu janë pëllon no Së vërë në shambi lërë jusqa Kosovo Se la shve fullu bode ku mante kone mante Alo ko që vanë në flas, të ota tërë këmë pyt Dhe fokë si virus dhe la tërë dhe gardë Një pëlejsh më tjerë kërë e me zami Një pëder generacion dinere me zendi Shë e influës në të gjënë që Test rest surely, get folks in it, move my clap, man already Crush fast, let me cross sense it Join them lyrically, I like see on your weed Top one, all them on a faithful beast, school fierce Boy, way the fun, don't you know, call him on the dog on Drink iron again, eat the roti and curry Eat competition same way, big with bloody elbows Man, you better say it straight, one cause, one purpose Ready to sing together, know what you got artists Black, don't worry about a thing, we got your back I don't care where you from, what you done Red TV, I'ma watch your back some Motherfucking right, I'ma reach the top What can I stop? Yeah, sure, rap a lot Fuck with the soul, you pay, that's all International, we take control We're down with the red and the black Don't worry about a thing, we got your back I don't care where you from, what you done Red TV, I'ma watch your back some Motherfucking right, I'ma reach the top What can I stop? Yeah, sure, rap a lot Fuck with the soul, you pay, that's all International, we take control El más malo Sangre corre fría Vendiendo pasto el debajo de con joyería Excelente está mi puntería En tu cara una herida Estás repleto y tienes ira Basta ya tu mierda de vida Estás jugando fuera de liga Estoy con Bloody Albos Aquí bregobas balas vuelan y te dejan calvo Presión y su escuadrón Tienen que tener cojones Sangre corre de balcones Cuando a muerte te propone En al baño yo cataño cañón Cuando causo daño Exprímete tu pile baño Dime si escribo Es la isla de la muerte con Kosova bien de frente Bobos somos lobos, vente pa'l infierno de mi mente Bendiciones to' mi gente, ha llegado el phaser Salí con 20 cuerpo de cuero y discoteca laser Tashi Shenonen, hijo de puta madre tuya prostituta Estoy cambiando to' tu ruta, explota como heavy fruit We're down with the red and the black Don't worry about a thing, we got your back I don't care where you from, what you done Red TV, I'ma watch your back some Motherfucking right, I'ma reach the top What can I stop, yeah, sure, rap a lot Fuck with the soul, you pay, that's all International, we take control We're down with the red and the black Don't worry about a thing, we got your back I don't care where you from, what you done Red TV, I'ma watch your back some Motherfucking right, I'ma reach the top What can I stop, yeah, sure, rap a lot Fuck with the soul, you pay, that's all
all. International, we take control. When we run up, give it all up. Problem, problem, what's up? Bloody elbows, can't test me flows. Who wanting, charge wanting, nah, nah, nah. Bloody elbows, can't test me flows. What, sani qart, bogu, sani qart. Kjo sani furt, shuk, jem. Pi thom, masi që blëri alvo, se keni morë vesh par sani në të bu. Që kjo sani që ngut pak porës. Keni sani international, ka post pej Francës, ka post pej Jamaica, pej La Mexico, ko, Puerto Rico, whatever. Boricua, edhe Shqipes, edhe every fucking thing, man. This is what it is. Hot. Caliente, baby, that's what I'm saying. True hip hop, boogie down, Bronx, straight up, New York style. Kjo ke për për ju e kejt Prishtin për një international zone me Kallëzuqi, kur miksovat e sani që është bot, aight? Cell, connection.
open cell 2227. Pressioni, step out. You hear me, boy? Step the fuck out. Whatever. Yeah, pressioni. Burgos është për mua. Dikur këndoja me zemër nga gëzimi, e tani prej të shprimi këndoj nga malënqimi. Se vetëm kujti më mbetja e liri, tash jam vetmi, e shpresoj në mrekulli. Projekti hopit tim se përfundon në krim, e ky drejtim që në rrug pak thim. Ku dalje s'ki në kokje në zeci, e asni që di nuk duket dhe fasi. Dikur mësosh vendi ti adaptosh, për shtatë është rretit krejtësish ndryshosh. Turësi është vendi edhe bët ku vendi ti një mendi. Dryshon për smeni, mas të i vazhdon, realitetin e pranën. Regullat i vion se s'kesh ka bën, e për ndryshim provot mos bëjsh krim. Kujtes mos bo ka vim se këtu s'kesh për tim. Unë du liri nga burgun du me x, s'ko sen që mu nukon e urej këtë vetni. Unë du mu liru e zu mu të ranu, se burgus është për mu. Unë du liri nga burgun du me x, s'ko sen që mu nukon e urej këtë vetni. Unë du mu liru e zu mu të ranu, se burgus është për mu. E si ku në një ndër këtu jetoj, gjumin si gjumë me sy hapër e bëj. E men jam shkon lirit fjuturën, se tash mua jeta në malë më kalon. Tani vazhdoj në mur, vija me bar, kështu numron dit se kalendar s'ka. E asë është një s'ka, sistemi nga bashkon, haveri që i besën, tjetër ka e takon. Pro ljargona, prej gjithë dhe distancona, ti përmesoj munona, gabime që i bone, e pjetë ndërgjegja. Ku është përgjegja? Tash me tutje, vazhdoj me ngutje, në ko kam vutje, e pej zëra t'lutje. Se do një rritë, janë i du shmitinje, jasme jam si se burgu sështë. Unë du liri, nga burgu du me x, s'ko sen që mu nukon e urej këtë vetni. Unë du mu liru, e zu mu të ranu, se burgu sështë për mu. Unë du liri, nga burgu du me x, s'ko sen që mu nukon e urej këtë vetni. Unë du mu liru, e zu mu të ranu, se burgu sështë për mu. Njoftimi parë më përcjell me shpejtësi, se don liri, plani du shmitë. Njoftimi dytë nuk ndalet kur se si, ku është përgjegja, zgjegja. Këto zëra i vrej, por s'di si ti ndërprej. Që i ke munon e rrug dalje s'gjej. I bylli vesht e provoj ti njëroj, për vi nga brenda unë vet i prodhoj ti pajtëj. U munova pjëtësisht ndryshova, e di se gabova, për atë tu pendova. Profojnë e pranoj, kur më vrosje s'boj, më shirën kërkoj që lirit jetoj. Proja kjo është firri i një krimineli, i përcilën nga teri si mos me ko njeri. Arruan nga shëshnia, nga mbar familja, i nemën prej zotin nga e gjithë perendia. Unë du liri nga burgu du me x, s'ko sen që mu nukon e urej këtë vetni. Unë du mu liru e zu mu të ranu, se burgu s'ash për mu. Unë du liri nga burgu du me x, s'ko sen që mu nukon e urej këtë vetni. Unë du mu liru e zu mu të ranu, se burgu s'ash për mu.
Yeah, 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 drejt pej Bronxi, presjoni. Drejt pej Bronxi, presjoni, vetëm për Urban FM, 103.5. Këtu seni që ngum tash, seni porke international. Featuring Rebel, featuring Phase Wanna, a Frenchman and a Jamaican kid. Dhe presjoni, seni dytë kev, po ashtu presjoni Burgus është për mua. Faktikisht kje Belagji ma spori, seni i Rebel, a.k.a. Unikatir, ma Snake, Burgus është për mua, seni presjoni. So... Ma Snake, Rebel, Unikatir, featuring jeton me Kongën Gjuj. Alright. Po, alo, jena këtë në zonën e reptësis. Bari Albus, këtë ka si na të shku, e, me neve, e, kina mi u bo bajat, beqa shumë se ane kena. Rjeta ma e rëzikshme 23.5 FM, që se si një të ngu këto. Po më dhimni, keni me ngu, keni me hu senet mira, si s'keni me po, s'keni me mujt me ngu, alright? Se mu përzi edhe mu goja, po, fuck it. Është kjo Boogie Down Bronx, direkt. Për Shristinën edhe për Banë Femin, për rap music me grupën The Bloody Albos. E për ma shumë stash, ma zi që i ka orë dhe pak fundi edhe emisionit që ka shumë sene mini. Po du mi vetë edhe këta për qa menojnë për tarmën këta shokët e me. Qa menojnë një për tarmën, qa ka me bo The Bloody Albos. Apo kejt antarë qysh keni me shku? Njerë për njerë qështu shpëna shëni. Kena mi pru muzike. Më ketë muzike na me bo hip-hop e dini atë pun. Albumet ashtë me spëgallzojnë a kur shka ka me bo. Njerë për veti për foli. Nejse, unë për veti për foli. Se këta për keshën njëm qëtu. Nejse, albume, kong, sene, vish. A gjyshysh, qërë një vesht, ju pastron një vesht. Rene me Urban FM-in e kena nas Sport Billing, këto ju bim, në përmjet tina ju bim senet. Ngon hip hop, ma në vetë, ma ju Prishtin, kena mi ju këthy shpejt. Të tonë dhe me koncertë me tonar vlo, qështu. Shout out to my boys back in Prishtina, Dreni, Trimi, Albani, Niti, Ardioni. Kate bloku i pare, dini Prishtina që nuk kom, Bloody Albus për ju vin, live për New York, The Bronx. Yeah, what's up, it's Rebel, one për veti. Këta njëm të bo një album Shqip qëtashti. Atëm të bove që gjithmonë këm pas qef me bo një sen. That's it. Një album, that's it. Ma shumë s'ko me bo. Tani këm u këthuja pet në anglisht. Mi bo the sen, you know, trying to blow up. Better cop that. Yeah, exactly, do it. Edhe, you know, gjithmonë këm pas rapin shit në zemër. So më ka dash me bo një album edhe me thonë mas nëjtë derit. Tjetër, të shtash jom të fol me .J Records. Këtu është një kompanije madhe muzikore. Kom e bo si produce një dy kong, një famnës, whatever. And if that shit works out, you know, I'm making it big. Hell yeah! What up, presjoni. Për tarmen, albumi është gati më kry. Edhe një mujë mas shumë të një mujë, gjithë do me thonë ka mesi sheshorit. That's it for now, big shout out të Logja, mua Gjerve. And Kate at 103.5 Urban FM. Peace. That's it. It's over. For me. Yo, what up? This is ZF. All I gotta say is yo. Or you better just tune in to Urban FM 103.5, alright? Peace. Bloody Apples keeping it live. Yeah, word. Yo, I gotta give props to your radio, Sport Billy, my bad. 103.5, the best radio station in Kosovo, kicking some fucking serious ass, dude. I'm serious. And yeah, Karoa mi kalzu, albumi jam e krajnë më shihem për kujtime, qëtash që ka vjen soon, hopefully edhe dy muj, dësh me marë, se ani maj mirë që kini një herë. Më të shumë me t'ik për durve. Yeah, exactly. That shit is off the heezy, the cheesy. Shizzle my nizzle, that's what it is. Bro, Boogie Down Bronx, Brooklyn, Queens, ZF, must I know, big up to Queens, sheep is from Queens, where do you live? What's the place where do you live? Where do you live? What's the I live in Queens, man, that's it, Woodside, right. Ridgewood, Rego Park, Astoria, what? Alright, must I know, I'll get you to talk to Great New York, që që janë isa mi përmen, njerë që vinë pej Bronxit ma spori, njerë që ku ka linë dhe repi, ku jënë edhe shtarë ku po linën edhe Bloody Albos, pro Queensi, Brooklyni, qa ka, Staten Island, Harlem, Manhattan, Connecticut, do not forget. What's wrong with you? I got my boy, këtu më staroj Lulin,
For the show, Jamie, he's my nigga right here. I'ma give a shout out to all my people over there. Skivjan, Peja, Ratkovci, Prezereni. Here you go. Keeping it real. I'm coming this summer. I'ma let loose. Take care, peace out. Alright. Pra më starojnë, a kjo është të shku direkt pra pej Bronxit, i keni një edhe Blari Albos, si të mos edhe Jamin. Krejt njezajt në Kosovë, baby. Krejt njezë, bro, kejt Shqiptarin, kejt Kosovën, pro Kosovën, se ngën. Sta, di që vish Prishtina më në të mengu, ma si që dhe isa të ju e kena kufizimin e rjetës tonë. Po e dini që Urban FM i... Qa të gonë, Prishtin! Orë qëtë me ju, dhe. Yeah, man. Amen. Po, për Blari Albos e për albumet keni mi po, pra dhe këta ju kalëzun që po vim për një 2-3 mujtë së shpejti keni mingu ma mermendja dhe në Prishtin edhe që ka tje ka me boom, po vishë këtë ja ka njës dhe i boomin. That's what it is. Blari Albos. Yep. And to all the ladies, keep it sexy. Alright. Hey, KK, Bukurovs, the bar. Just a KK. Aton, Prishtine, dini që jeni shumë zarë, minë zonë, në shit, ej. Mano ma leta, New York in matë kalajshme. Për që ta kina ikna, përqe. Make sure you keep that shit clean. Aight. Bus këshër një hava, se bini në grupë. Për ho, pëngojnë adhe një 2-3 sene tjera prej Blari Albos. E mas i këthejmë për mja u bo notë nga ditën e mira, whatever, për ngoni, okej?
Blari Albos, Presioni, Unikatel, Jetoni. Mu po, ko qamo t'i smro me avera mu po Ka nis mu bo ter, të tonina n'ker Muzika fort për her, vipa me t'ja u mer Na er njo n'ander, ajo er për mu fer Vin për shdo vera, të tena me boner Këtë pun e kam vrejt shumë shpejt Në septirin flejt, New Yorkit myt krejt Na vonja do la vere, të dhort ljena i neve Mbis nuk u preve, n'rojt na i theve Se na dina mi përdor, jena psu me por e ndor Eksportojna për shdo or, kjeset voglja kët me bor Pro n'go mirë dosti, na jena n'pro E I rem qoksit, një meritat buksit Të toni universal, me prej ordin majt Amerik të na fajt, pa po porës mundajt Sol është të prem të bonë ka ti Do të kem malpim dhe pesa hati Të notën Sol është të prem të bonë ka ti Do të kem malpim dhe pesa hati Të notën Njët mu ka bost si mu kone prende Shdo nat blari albos të veni non stop Ky beat I plas krejt po këtëni pi venit Ho! Ket po veni që shëkena emni njo Jena mat mirë të krejt e dini po Kur mos haro, mos pështon ajo boj Se po resht të not dhe ne vet o komo E ta shpik fe nat prem Dhe se ne jese këti venit mirë Ku krejt jena bit Leni ato prava na jena mat mirë Blari albos ka qkojna Prem dhe e bojna rotullojna halakom e qojna Një mas një I punon Unë I është I plakën e për cilin në përdojnë E nëse juve s'ju pëlqen Shka po bojnë E din me dos një ves Kom qka t'kazoj Sol është të prem të bonë ka ti Do t'kem martim dhe pesa hati Të notën Sol është të prem të bonë ka ti Do t'kem martim dhe pesa hati Ja, yeah, ja yeah. Që që kom linë për artim e raki Nuk ka në që shkon një di qka nuk pi Boj që mos si do mos kër kom do së të nga Do ashuren të ndes kom e lona hat Edhe nuk përdo me ik ka jo vert për lip Se unë një ka dili ta kna që ja qik Shkër që a ketu kal, ki med pa i val Si ta kry, unë një që I do së ta ta fal Jena ket si vlasni, të ashtë me tri Kur ti bje nuk gjena ty ti pat majnë zi Se tës nuk ka artim pra viktor e agim Unë I ka t'il presion edhe shoku jeton Qitë nanë si ta di, unë jëm bret o budal Energetik, dekni për min gjall Unik, unikat, unikat t'il Nuk ka kopil që ma frot me stil në këtë prende Sol është të prende, të bonë ka ti Do t'kem martim dhe pesa hati Të notën Sol është të prende, të bonë ka ti Do t'kem martim dhe pesa hati Të notën Jetoni, prezentojnë Blari Albos për jetë Qa ka bo dhe poshtë dhe me shtarë e pia? Zdibe, poshtë familje, zi qa bo në të shumë Ka dole, ka dole, ka dole Po du mi vetë ta diçka A jeni gati Po du me dit A jeni gati Ja Abba Alex N.A.G. B-52 Ka për kryt ndor, e there ka shpia Këtëher ka marrë me Uzi, e jo altia Si qak me bom dor, ti marrë parë që m'ki bash Pidhin takit në pojmë fërishkoj dhe në fotë të bombardoj I lindu negativ, ka marrë nga natyra Haveri e mati fjallë, sepse të shkom ftyra Mënyra për zhjidhin e problemeve nuk eksiston Më thërini me visoni, se së rrugvit që ja ju qënë Djali babën zbo ma minton, ajo ka qef Ti me kry shkollën e mesme, me shkum në fakultet Me mani nukset mirë, që ja bom pun të shpi skate Nukse për dorë dhe pidin ku ti qohet vet Lek do dala vere, e mos bo hajgare Unë nuk shaj për okolla, për të shaj e shqyqore Ti e morri vogël për mu, ti si cigare Tipi për munuat me mësun, si si nga betare Së le kry kur vi, ta që nga në ngoj trejsh Më dhe bojsh për këmë, më në vun Unë I ka t'il, abo holiks Pina marihuana edhe jena ato Tachin on and go it trace full of boys fucking come in my name on it can't you fuck with me I'm Alex I'm in a marijuana and I'm a alcoholic You come to me on
mos them që n'jet ko me arrit. Hina në kët loj për me qit, diçka ndrit. Nuk hina në kët loj, me em për me ju shit. E bondurova se kom jet ma me prit. Me këta trit djenin, unë du me nda. Gjithkush me kalzu ka diçka ka. Pra hapi vert, edhe n'got t'i knera. Se në kët industri ka shumë aerokrema. E shitën mangupa, a halovnojn pelena. Krasëm mu me tjert, gjith ka vrena. Jëm ma i pjekun, ma gentleman. Karin mat madhe jo ti drogën që po flen. Ti vesh rem, se venin tem, sunin zen. Nëse kjo loj thirë tani e ti nuk je kapiten. Ajo është fantazm, ajse nuk imaginohet. Gzimis li vrit pe venit kur një her stabilizohet. Qitë në sëllë kërin kërë vrim. Ta që në rëndoj trej shpulla doj shpër kërë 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 marin. Unë i kapten, amë Alex. Pina marihuana edhe jena ato. Goj trej shpulla gojsh për kërkan më marin. Unë i kattin, unë i kattin. Amo Alex, amo marihuana edhe jena alkoholik. Ma jem vjen pi zemre jo tja rjet pi tjallori. Ti mer nota në klasun mi i laboratorit. Unë jem njumër një, ti as mas dysh zvjen. Kom që ti i bën, unë jel qëjt që shjetrem. Me mdigju pak për tej, kneki mujt më kall. Me qiqu, kësht të vërejt, i njëjt, i ngujt në bal më hall. Ti e pishk përik, për aktulim ham. Ti e ushtari rrugës, atëherë unë jam komandant. Ftyrë zemër, themër si unë jam ender të mpigurit. Unë ti mrena në kryti, mar idejat pitrunit me mu. Ti zbon mu shty se aloki zemër pulle. Sot jetu më shani, esin ku fom prit të tlon. Jule se që shkari ki dek. Asna të psis, mujnë me dita. Qyrin trupin për shenja, asni plak s'tu karita. Qyrin kryt për pluma, asni bir. S'tu kanë gjit për vetë se goja. E hopër pikajta, kom gjira që shpir. Pina marihuana edhe jena ato alkoholik. Si kur vim ka që në fin fegit. Prej shpulla gojës për kërkan nuk manin. Unë i katil alkoholik. Pina marihuana edhe jena alkoholik. Yeah. Nishte 3.5 a.k.a. Sport Billy me juve. Ty bo zhurëm dhe imë fënd. Dheri parës kënë ingu sanët të Blari Albos për Bronxit. Repera që i albumin së shpeti këna pas edhe në për Kosovë. Tande repera dhe i parës që i kënë ingu sanët. Një tri sanë pak parës që i kanë shkujën. Kënë i mujtë vetë mi vlerësu. Kurse që tash vëdu mja bo vishë natën e mirë. Pisat të Prishtin. Prishtin, don't forget you, pretty man. Fucking whatever you are, you pretty. Don't forget Urban FM, got keys to the city. Është fjalla, mja u bo një big sharat. Kusht dhe në pejuve, mja u bo big sharat në Kosovë. Gjeta një një ka një. Ok, this jarë dhe një big. Yeah, onë du me përshëndet, ma hallën tem, qafën. Edhe kejtë dosat të mija tje. Gjysa nuk jenë aty, gjysa jenë jashtë, whatever. Vish kejtë vi du ma shumë ti qafa. Numër një, period. Okay. Peace. Bloody Abu family. Oh, yeah. Big shout out to Bloku i par. E dine vëllo ju atyr. Mone qat mshtjel në qat strel gjith ditën. Theth në qat strel gjith ditës. Keni ju pun mat meshme, ha? Për para. Peace out. Edhe njerë për fund. Big shout out to Lodgy, Amahalla, Mazerve, Shushdu, Shtu, i Dekterin, Velani. Peace out. 103.5. Keeping it real. Urban FM. Oh yeah, one of them is Brushinette. Kate Junkerat, Kate Drogi Roshat. I was saying, keep doing what you're doing. Nobody gives a fuck, man. I thought you shine, none. No doubt. All right. ZF. ZF. Yo, what up, yo? I'd like to shout out everybody over there. All my sheepers, yo. I got mad love for you, right? Just stay tuned to this shit. Stay tuned to Urban FM 103.5, Bloody Albos, you know, everything. When it got dead, persona, yo, you better cop the albums, all right? Peace. Bloody Albos, Conqueror Records. Northern Emir, peace out.